Mos nesër mas 10 vjetë. Era po ja qip gajorësat e nanës. Bash, ja shifa miljen e vreda, s'na lënë Po, rahat, da, në qetë, Ti s'na ta lënë. të pazite, Bigu e Pejës, Bigu e Pejës, Hakari strategit kush o Bigu as Bigu. Po, vëllai kalli se rrujt të. E video nesra, këqyrë që të gjenerojnë, që dhe respekt, do të jem me respektu dhe strategun edhe mu. E le dhe cërtanat jam të lip, sem të lip, ka e të lip? I të lip me e nis, me e nisin, e nis se djali i ri, i të lip me e nisin, që deri dje, me vlajnë e merit, me Travic me çakin kam pi heroin që aty. Heroinash, me heroinash. Te më ka zëmu, e pusha ka pret për heroinashi. Here më ka zëmu, më së më shit për dhe këto. Në TikTok, për dhe gji mu te. Ti mu më ka zëmu. Kush ai, kush a ky? Ti mu më që për me një shkru një njërë të të ka zënë kush o. I kujtoj? Ai ka veç fjohë. Kelmendi, Po, e nisi, kush boni po të me to. E nisi mu më dënë. O, është i ri, ka pa hi felluta, bile rrike me çakin, çaki pike të kuqe, i kom pa thonë, heke djallin për durë, veshë. Që ku është një zë gjallë që rrinë me qëto, me qitë bigën e pejës. I kom pa dhirë, më largohet djallin për durë, se o i ri që gjëna. Shka, unë e vetë personalisht, ha do një dhonë një zej që kokain pa pare, veç largohet. Me të pinë 3-4 ditë dhe me të largohet dika. Pikë më thonë, e barin, e s'kan, e dërë, më s'pjesë, sa në botë, së nuk ban. E të ni, ti unë ka zënë mu kush ai, kush e ke. Ere bëth pa laun të këqe, ere gajorsa. Njeri mos Po, go, ku jo, se në palidhje. Më kam bo do të Meri e bravo, Faleminderit. unë nuk e kam unë veç tani pidhin ty Meri e bravo. Meri e bravo, unë në burg burg 50 herë i kam shu karit të këqyr ty në revistën kosovare. Meri e bravo. Unë mos e hekni mo. Meri e bravo. Më të thonë drejt, truq më habet, që 50 herë i kam shu karit të këqyr ty në burg në revistën kosovare. Këtë po në burg se kariko. A dhe unë jam realist të lonë, se më Ah, një gjanë. Ah, në, me për më të madhe ko ai me nguc mi Bigi. Ka shkuar në Bigit? O, Sali Berisha. Ku je Sali? Ku je Sali ti që ju ka pak të gëjës? Po pse po vjen me akod Sali Heri, Sali Berisha është pa kujtë që po dolle, më Sali Berisha i ka 87 vjet. Ai se në që bëth unë vetë tash i ngroti. Ai nuk e sheh ullë me hejet Sali. E ti ke orë në TikTok. Sali, e? A po do për ta që e mollën ty, ja? Po çfarë të dhezë një, ti djallën kërë kërë më dhezë para 20 vjetë, ullaj. Ylli, faleminderit Ylli. Ju falenderoj gjithëve në përgjithësi, faleminderit për secilit juve.